Fat keq, vazhdojmë që të kemi interes me dy shifrur për kredit bujqësore. Normalisht nuk mund të themi saksisht sa, sepse ka variabilitet në varësi të kredive, të shumave, të kolateralit që kërkohet dhe të aplikuzve të caktum. Por kërkesa ime të paktën afat shkurt ishte dhe vazhdojmë dje që bankat ta keni trajtim shumë të paktën ma favorizuz ndaj atyre aplikuzve që përzgjidhen për grante nga ona e ministrisë. Sepse në momentin që ne aplikus bëhet përfitus, aje ka një kontrat me qeverin dhe ajo kontrat ja specifikon se sa mjete financiare qeveria do t'ja ndaj ati përfitusin në momentin realizimit projektit. Dhe me qenë sa ta duhet fillimisht të realizojnë projektin, duhet të kreditohen kryesisht tek bankat komerciale, sepse mikrofinansat, sektori mikrofinanciar, është më i lehtë për bëqit, po është shumë më i rëndë në kuptimin e interesit, sepse aty realisht kamata shkojnë në mbi 20%. Dhe është vështirë e përballueshme për të kthyer në kamatë e tij.